3.000 kështë të quhet projekti realizuar nga trupi koordinues për Preshe, Bujanos dhe Medveq. Ky projekt është realizuar nga trupi koordinues dhe Fondacioni për Shoqëri të Hapurse dhe në bashkëpunim me dy shkolla fillore në Preshe, Shkollën Fillore Ibrahim Kelmendi dhe Shkollën Fillore Stacionit Hekurëllor Vuk Karagjish. Pra janë të përfshirë të gjithë fëmijët apo nxënësit e tre nacionaliteteve, shqiptar, serb dhe rom. Nxënësit e këtyre dy shkollave fillore kanë realizuar një film metrazh të shkurtër të titulluar Tregimi Ynë, ku nxënësit në këtë film kanë paraqitur dhe kanë përçuar mesazh se si duhet të bashkëpunohet në mes tre nacionaliteteve, ku në mes veti kanë zhvilluar lojra të ndryshme për fëmijë. Ky film u paraqit para të pranishme ku ishin të pranishëm përfaqësuesit e trupit koordinues, profesorët të dy shkollave fillore dhe nxënësit e shkollës fillore Ibrahim Kelimendi dhe Vuk Karagjish. Katarina Rajdovic, përfaqësuese e trupit koordinues për Preshe, Bujanos dhe Medveq, tha se ky projekt është me një rëndësie të madhe që këta nxënës të njihen në mes veti, të krijojnë raporte të mira në mes veti. Projektin mund ta konsiderojmë si shumë të suksesshëm, pasi që pjesëmarrës kanë qenë një numër i madh i nxënësve dhe një numër i madh i arsimtarëve, që kanë përgjigjur ftesës sonë pozitivisht. Tema e projektit, përveç multikulturalizmit, ka qenë edhe përforcimi i bashkëpunimit në mes të dy shkollave. Ky nuk është projekti i parë, por gjithashtu shërbimi i trupit koordinues synon që edhe në të ardhmen të realizojë projekte të tilla ku janë të përfshirë nxënësit, arsimtarët, të rinjtë dhe shkollat e ndryshme. Natyrisht se po, ne vetëm se tani kemi filluar disa takime me donatorë të ndryshëm, në projekt do të jenë të përfshirë personat nga mosha 15 deri në moshën 20 vjeçare. Gjithashtu dua të theksoj se tani më në Bujanos ka përfunduar projekti Qyteti Ynë Shkolla Tona, projekti i cili ka qenë në projekt të cilën kanë qenë të përfshirë shkollat e komunës së Bujanosit. Ivana Cereniç nga Qendra për Politikë Arsimore ndahet e kënaqur në realizimin e këtij projekti shumë të rëndësishëm për nxënësit e këtyre tre nacionaliteteve. Duke pasur parasysh që disa nga aktivitetet i kanë menduar fëmijët, projekti ka kaluar shumë mirë, nuk ka pas ndonjë problem, pasi që përveç komunikimit të zakonshëm, fëmijët kanë pasur rastin që të komunikojnë edhe përmes metodave vizuale, gjithashtu edhe arsimtarët, të cilët kanë qenë të përfshirë në këtë projekt, kanë pasur rastin që të njihen me formën e mbajtjes së re të orëve mësimore. Ka qenë një ditë e gjatë dhe e lodhshme për të gjithë ne, pasi që jemi shëtitur në për të gjithë Preshevën. Mirë po, para asaj ka pas shumë punë për të bërë, kemi menduar të gjithë ato aktivitete dhe ato skena se si të inqizohen, dhe skena të kemi inqizuar në për Preshevën. Sigurisht se po, që do të përkrajmë edhe në të ardhmen dhe do të realizojmë projekte të ngjashme të tilla, pasi që Qendra për Politikë Arsimore ka këtë synim. Edhe mësimdhënësit e dy shkolla fillore në Preshev, shkollës fillore Ibrahim Kelmendi dhe Vuk Karagjish, shprehen të kënaqur me realizimin e këtij filmi, ku pjesëmarrësit ishin nxënësit e këtyre dy shkollave. Projekti në përgjithësi ka rrjedhë mirë, ka qenë, jemi shoqëruar, mendoj se ka shkuar shumë mirë shoqërimi jonë si në Preshev, ashtu edhe në Nish. Këtë mund të shohim edhe tek fëmijët tanë, mendoj që duhet të vazhdojmë kështu në këtë mënyrë që fëmijët të shoqërohen edhe jashtë projektit. Mendoj se ka qenë theksuar kjo në mes të tri nacionaliteteve. Në përgjithësi, kjo toleranca në mes tri nacionaliteteve ka qenë theksuar gjatë tërë projektit. Një periudhë super që e kena kaluar, të gjithë fëmija ju në shushnuar, pazi të tregut tre komësit, ati kanë qenë bile edhe emigrantët, këta është ka janë këtu. Të na, edhe ato kanë marë pjesë në pushimin dimëror, dhe me thonë, jena konë, ma shumë ti, nuk e pas kur farë vrejtje, ka qenë bukur, si këtu, si edhe nishë kur kanë qenë fëmija, su kur që vetë janë i të e pa, sa jënë shëshnuar edhe, une jam e mendimin e kolegut, shkollës Vuk Karagjish, që duhet të vazhdohet komunikimin me të njerëzve, se të gjithë të jemi njerëzit edhe duhet të vazhdoj mashtu. Në fund të ndanë dhe nga një mirënjohje falenderuese për pjesëmarrësit e këtij filmi.